Jam pa mjekto që e mësuar të shojmë nga viti në vit, e cejaket, por një kohësisht edhe deklaratat e pashershme që vin nga ana e kryeministrit dhe drejtuesve të tjerë të qeverisë të vendit. Çfarë ndodh konkretisht me 21 janarit? A ja vlen të kujtojmë 13 vjet pas se çfarë ndodhi në atë datë dhe atë ditë? E diskutoj me ish drejtuesin e lartë të policisë së shtetit, Shemsi Prenqi, që na bashkohet në studio. Faleminderit që pranuat ftesën, zotë Prenqi. Faleminderit. Teksa dëgjoni deklaratat të tilla nga kryeministri apo ministri i drejtësisë, a lë vend të kuptojmë që më në fund jemi në rrugën e duhur apo jemi në retorik politik? Unë, jo vetëm retorik politike, po do ta konsideroj një hipokrizi e theksuar e qeveritarëve shqiptarë në raport me ngjarjet e rënda, të cilët mbeten gjatë në kujtesën, jo vetëm të atyre që kanë qenë prezent, por edhe në kujtesën e brezave që do të vinë. Ngjarja e 21 janarit është një ngjarje e rëndë, madje do thoja shumë e rëndë, por drejtësi nuk mund të kërkojnë protagonistët. Rama, Manja dhe shumë të tjerë politikanë kanë qenë protagonist, madje kanë qenë organizatorët e protestës më të zhvendshme. Unë kam punuar në polici të shtetit që nga viti 1987 si oficer policie dhe e kam përjetuar të gjitha protestat në Tiranë dhe në Shqipëri. Një ndër protestat më të dhunshme pas atyre të 97-s janë protestat, është protesta e 21 janarit. Unë në atë kohë kam qenë drejtori i forcave operacionale, forcave speciale që ka drejtoria përgjithshme e policisë. Dhe për gjithë shka ka bërë policia shtetit në data 21 janar, Partia Socialiste dhe ata që sot janë mbledhur për të kujtuar viktimat janë borxhli ndaj policisë shtetit për atë çka i kanë lëshuar policisë shtetit në bikurris. Policia shtetit si organizat për menaxhimin e turmave në rast të fatkeqësish, në rast të protestash, ka vepruar më së miri dhe për këtë ka dy raporte, një raport të ICITAP dhe një raport të PAMEKA, dy organizata partnere, monitoruse të policisë shqiptare, të cilat kanë verifikuar që punonjësit e policisë nuk kanë patur asnjë armë, përjashtuar mburojet, veshjet antigur dhe shkopinë e gomës. Dhe kemi patur në përdorim 2 mjete shihelse, të dhuruar në vitin 1991 nga shteti italian, por që në fakt janë përdorur atë ditë në një fazë kulmore kur protestuesit kishin kaluar në veprime ekstreme, madje po përdornin një benz që dyshoi se mund të ishte i mbushur me mina. Pjesa për te gardit i përket gardës së Republikës. Dhe unë nuk flas fare për çfarë ka ndodhur. Jo, le të ndalemi te pjesa e policisë, si u menaxhua një protestë që sikur sa thoni ju është ndër më të dhunshme të regjistruar në Shqipëri. Çfarë e bënte të ishte kaq e dhunshme? Motivet kanë qenë politike, kanë qenë karikuar, ishte një protestë politike e cila shpërthej me kërkesën e Partisë Socialiste si rezultati i karikimit të gjithë popullatës në Shqipëri. Dhe madje kishte ditë përpara që kishte informacione nga shërbimi informativ shtetëror, shërbimet e policisë se disa deputet ishin futur në garë që do të cilin njerëz të dhunshëm nga Shkodra, nga Lezhë, nga Paskuqani, nga Bathoria, nga periferia e Tiranës, dhe në fakt ashtu ndodhi. Policia për hir të vërtetës me ato mjete që ka patur, që mund të themi në atë kohë sot janë kompletuar, se pas ngjarjeve të 21 janarit një ekip nga Ministria e Brendshme, Drejtoria e Përgjithshme e Policisë përfshi dhe mua në këtë ekip. Kemi shkuar dhe kemi lidhur kontrata në Izrael, kemi marrë këto pajisje që s'ka sot policia. Duke filluar që nga shotganët gaz lotësjellës, që nga shotganët për plumat plastik, dy shihelse me kapacitetin 9 deri në 12 tonë ujë, që janë të rejat, kemi marrë me 10
mira granata tymuse dhe gaslosilse, armatim për menaxhimin e turmave në Shqipëri. Madje kemi marrë dhe mbi 3500 kostume anti-kundra mjeteve të forta, dhe sot policia shtetit është kompletuar me ato pajisje. Që është e vërteta, në atë kohë kemi patur shumë mangësi, për hirë sepse qeverit vazhdimisht nuk kujdesen për policinë dhe nuk kujdesen për ta pajisur. Por kjo pak rëndësi ka, që me ata çka kishin, dy raportet e organizatave monitoruese PAMEC dhe ICITAP, njëri evropian dhe tjetër amerikane, kanë nxjerr raporte që policia ka respektuar proporcionalitetin e kundërvënjes së turmës, megjithse nuk e ka realizuar sa duhet për faktin sepse nuk kishin mjete. Por mbi policinë janë hedhur gjithë pllakat e trotuarit, për të cilin asi nuk flet, asnjëra nga qeverit, për hir të vërtetës, dhe qeveria e Partisë Demokratike normalisht e ka vlerësuar rezistencën e policisë me ato mjete që kishin, por kjo qeveri vazhdon të trumpetoj më 21 janarin, duke drejtuar gishtin tek menaxhimi. Menaxhimi ka qenë, nuk thon kur menaxhimi ka qenë perfekt i policisë. Gjë të cilën e ka thënë raporti i PAMEC-s dhe i ICITAP-it. Por në mënyrë kategorike, fakti që protesta është politike dhe është bërë e karikuar me njerëz protagonist të botës së krimit, të cilët kanë hedhur mbi policinë gur, kanë gjithë çka kanë hedhur, shkopin, dru, kanë zhveshur komplet piramidën dhe gjithë pllakat e piramidës janë hedhur mbi kurrizin e policisë. Normalisht për te gardit, atje ku është objekti i rëndësisë shtetërore, që është godina e kryeministrisë, e ka menaxhuar Garda Republikës, për të cilën unë nuk flas. Patjetër, sepse nuk më takon mua. Por të dalim tek fillimi i pyetjes tuaj që është retorik politike apo umëtutje, unë më thell shkoj ke hipokrizi. Pse është hipokrizi? Nuk mund të justifikohet një qeveri e cila pretendon që ka bërë drejtsinë e re, dhe e ka lënë pas dore dhe nuk është investuar, për shembull është investuar për çështjen e klubit Partizani, për punë pallatësh apo parqesh, parqe lojrash, apo ambient publik apo ambient ndërtimi, është investuar. Te çështja e 21 janarit nuk është investuar qeveria. Pse nuk është investuar? Nuk është investuar sepse qeveria don ta përdori këtë hipokrizi politike sa herë vjen 21 janari për të mbajtur gjallë Partinë Socialiste në pushtet. Sepse un kam një pyetje kërthjesht, përse kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, përse ministri i drejtësisë nuk shkuan ta vendosin dhe një karafil tek vendi ku u vra Klodian Rasha nga policia e Edi Ramës dhe e Ulsi Manes, të cilët që të dy kur protestuan mbi 10.000 të rinë në rrugëve të Tiranës për 3-4 ditë radhë, shkuan dhe e blen me para gjakun e Klodian Rashës. Shkuan, pin kafe, i lidhen një pension babait të viktimës dhe se kujtojnë ata asnjë ditë. Madje madje ka marrë një dënim qesharak edhe autori, që ka qenë punonjës policie. Nuk i kanë dhënë përgjigje familjes Rasha. Kush e vuri pistoletën për ta inkriminuar Klodian Rashën, të ndjerin Klodian Rasha? Edhe sot e kësaj dite policia dhe drejtësia, prokuroria dhe gjykata e kësaj drejtësisë re nuk ka hedhë dritore. E kush e hodhi atë pistolet që donin të fajsonin Klodian Rashën si person të armatosur, person me rrezikshmëri që detyroi policinë të qelloj. Pra, prandaj them që është hipokrizi, sepse nëse do ishte ndryshe, kryeministri i Shqipërisë sot do të kishte shkuar edhe te shtëpia Klodian Rashës, te vendi ku vra Klodian Rasha, ta kishte vendosur karafil edhe ministri Manja, edhe ministri Brendshëm, për të thënë që ne nuk jemi të interesuar vetëm për drejtsinë për të vrarët me datë 21 janar që na i vrau pushteti i dhunshëm i Partisë Demokratike, por edhe për krimet që ka bërë policia jonë, që i ka bërë me dashja nga pakujdesia. Dhe atëherë të thonim që kemi një kryeministër i cili me të vërtetë propagandon shtet ligjor, por dhe respekton shtetin ligjor, por dhe kujdeset për jetet njerëzore dhe nuk ka hipokrizi.
Zoti Prenqi, ju thoni që keni qenë tek forcat speciale. Dhe kam qenë drejtori forcave speciale. Drejtori forcave speciale pa. Dhe në atë protestë kishte protagonist botës së krimit, e përmendët ju. Po. Po si është e mundur që ju kishit informacione nga shërbimi informativ shtetëror apo kombëtar që do kishte elemente të tillë në atë protestë dhe policia sërish del e parmatosur, e zhveshur totalisht përballë këtyre elementeve të rrezikshëm. Po, do ta them këtë. Është e shkruajtur, është rregullorja e menaxhimit të turmave që policia për shkak të konfrontimeve, policia që del për menaxhimin e turmave ka strukturat posaçme që merren dalin dhe të armatosur, por në mënyrë kategorike policia që merret me menaxhimin e turmës nuk lejohet të ketë armë. Lejohet të ketë vetëm mjete të cilët bëjnë neutralizimin e elementeve me rrezikshmëri të lartë. Edhe plumbat plastik që hidhen me shotgun, edhe bombat tymuse dhe gaz lëshelse, edhe shihedhësi, nuk mund të hidhet kundra grave dhe fëmijëve në duke. Kryesisht për zgjidhen personat të cilët ka përcenjë normat e sjelljes në një protest. Në datën 21 janar, jo një, por me qindra e kanë kapërcyer kufirin, vinë kuqe. Gardhin e vendosur nga policia. Vinë kuqe. Jo vetëm gardhin. Kanë edhe për te gardhit, sepse edhe ai që nuk kalon gardhin e policisë, po gjun me gur ndaj policit, apo gjun ndaj objektit për ta thyer, objektit rëndësish shtetërore, apo kryen veprime të dhunshme që nuk i përkasin një proteste, por shkojnë drejt një kryengrytje të armatosur, duke gjujtur policin me Shkobiu, i keni pamjet. Patjetër, jo, personalisht kam kaluar në ato ambient ato ditë dhe zona e piramidës ka qenë e rrethuar me gardhin policor. Pse u shpërndat? Pse lat protestuesit të shkonin për te piramidës? Sepse policia si rregull kap kap dhe e menaxhon lartësitë dominuese për të mos jarë dhe rreziku. Por kur në shesh ishin mbi 30.000, 40.000 qytetarë, midis të cilave, kanë përfituar edhe personat të armatosur, edhe persona me rrezikshmëri të lartë, edhe politika e cila i nxiste, normalisht sepse ai pa nxitje politike nuk mund të ndodhi një protestë të tillë e dhunshme, ata filluan të gjuajnë me gur gjithë policinë. Ne atë ditë kemi patur mbi 70 policë të plagosur. Me gur, me pllakat që u hoqën nga trotuarat e bulevardit Dëshmorët e Komit, me pllakat që u hoqën nga piramida. Dhe normalisht në një situatë të tillë ka edhe qoroditje të formacionit të policisë, për te jasaj, pastaj kërkohen forca në vendet më dominante, si që ishte pjesa për para kryeministris, manovrohen forcat nga e djatha ose e majta, kërkohen forcat për të kryesia kuvendit, një problem, një sulm i të mërshëm me gurë dhe me plaka, erdi nga zona e Hotel Rognerit, dhe policia normalisht do të manovrohi. Dhe ndaj dhe me precipitimin e situatët, kemi dhënë urdhër dhe janë përdorë dhe shihedhët për ta shpërndarë turmën. Nëse ju kujtohet, ju i keni pamjet filmike dhe në fund jemi me shihedhësit dhe me grupe të strukturave të forcave ndërhyrje shpejtë, është ndërhyrë me shkopi gome konform rregullave për menaxhimin e turmës. Dhe ndaj dhe raporti i Citapit dhe Pamekës është një raport model për menaxhimin në pikpamje të mos kapërcimit të proporcionalitetit përdorimit forcës për menaxhimin e turmës. Zoti Prenqi tha gjithashtu që ka pasur persona të armatosur në mes të asaj turme. Po. A bëri policia sa duhet për izolimin e tyre, bllokimin e tyre? Nuk ka mundur të bëj, sepse unë e thashë që me përpara, nuk mundur që një polici me 2000 forca të menaxhojë një turm të tillë, pasi më vonë, pasi nëpërmjet pamjeve filmike që kishte përgatitur policia, janë konstatuar persona me armë, janë shoqëruar, janë ndaluar, janë kryer veprime policore, edhe pas ngjarjes së datës 21 janarit, janë shoqëruar, janë proceduar, janë disa të proceduar për këtë problem.
Unë nuk kam evidenca sepse, si që thash, unë kam qenë drejtori i forcave lëvizje operacionale, edhe unë nuk merrem me procedurë, nuk merrem në atë kohë për Tiranën, nuk merrem me procedurën. Ndryshe për shembull drejtori i policisë Tiranës ka informacione të tjera, ka statistika sa persona janë shoqëruar, sa janë ndaluar, sa janë arrestuar, ka pasur të arrestuar në flagrancë dhe policia ka bërë maksimumin e mundshëm që mund bëjë një organizatë policie në një situatë të tillë. Por duhet kemi parasysh me që me ngjarjet e rënda pas sa që ndodhen sipas të thanave më vonshme që ka vepruar Garda e Republikës apo dikush tjetër, normalisht policia ndaj policisë. Këtë duhet ta pranoj politika e djeshme, pushtetit të djeshëm, politika e pushtetit të sotëm dhe gjithë opinioni publik se ndaj policisë është shfryrë inati dhe mlefi për vrasjet, sepse në ato momente është aloduar nga politika e Partisë Socialiste, të cilët ishin gjithë politikanët në zemrën e turmës që e nxisnin për të kryer veprime të dhunshme, normalisht duhet të paktën një herë të vetme t'i kërkojnë falje policisë, sepse policia po menaxhonte turmën në pikpamje të respektimit të gjitha normave dhe nuk i ka bërë asnjë gërvishtje turmës, nuk them unë se nuk ka pas persona të dëmtuar nga gazi lotësjellës, nga tymuset, nga shkopinë e gomës, ka pas të dëmtuar? Po, plot. Kur filloi të përdoreshin shkopinë e gomës nga shkopinë të protestës? Shkopinë e gomës kanë filluar të përdoren kur turma ka filluar të godas policinë me gurë dhe me shkopinë me druri. Kur erdhen turmat me tufa shkopit e drurit dhe u shpërndan dhe fillun të godasin policin. Bile ka një fenomen atje nëse ju kujtohet, një punojnës policie që kishte pak kon polici, po që kishte qenë ushtar në front, në Irak, mes goditjeve të shkopive të gomës, ullet dhe mbron flamurin dhe merë flamurin komtar që i kështë aran protestuze dhe e fut në gji. Pra, gjesti i një ushtaraku që nuk mendon për të mbrojt kokën, por mbron flamurin. Këto janë në ngjarje që duhen të ngjallin emocion për gjithë kënd që ka qenë atë ditë. Ashtu si që këto ngjarje duhet të nxjerrin edhe përgjegjësi për se cilin, për pjesën e tyre, unë e kam thënë dhe në studio tjera që 100 herë kur mos ndodhë 21 janari, por gjdo protest që mund bëhet në këtë kategori, në këtë formë, protest të dhunshme, policia edhe sot që është e kompletuar me mjete nga më modernet, në pikpamje të menaxhimit, dhe normalisht i përkasin modernizimit që u bë pas kësaj ngjarje, po nga ajo qeveri që ishte në atë kohë, nga qeveria Partisë Demokratike, por u morën pajisje, armatim, municion, jo armatim dhe municion luftarak, por armatim dhe municion për menaxhimin e turmave në raste protestash dhe kryengritjesh. Dhe për këtë, unë dhe kolegët e mi të policisë, gjithmonë flasë për pjesën e policisë, jemi krenarë për mënyrën se si e kemi menaxhuar në pikpamje të proporcionalitetit të dhunës së përdorur nga turma dhe të dhunës policore që është përdorur për ta zbrapsur këtë lloj dhune të pashoq që është bërë kundër organizatës policisë. Dhe normalisht policia për këtë paguhet dhe këtë detyrë ka, por politika asnjëherë nuk i ka kërkuar falje policisë për atë që ka shkaktuar me datën 21 janar. Kryeministri i sotëm i Shqipërisë, edhe ministri i drejtësisë, edhe ministri i brendshëm duhet t'i thonë dy fjalë për policinë, sepse politika do të jetoj në breza, do të transmitohet në breza, kur nuk duhet bërë me agresivitet ashtu si që kanë bërë me datë 21 janar, sepse 21 janari në fund të fundit prodhoi një ditë të tensionuar, të shkaktuar nga Partia Socialiste. Pasojat pasaj erdhen si rezultati mos menaxhimit sa dhe si duhet të strukturave të veçanta që ka shteti. Por dhunën e ka provokuar dhe e ka zhvilluar hap pas hapi Partia Socialiste dhe
Ndaj them që mos të vazhdojnë më të bëjnë hipokrizi me familje të cilat i marrin pleqe plaka nga gjithë Shqipëria dhe i sjellin në datën 21 janar, le të shkojnë te varrezat, sepse ki modeli i bërjes politik me të vrarët, ashtu si që ndodh me datën 12 shtator, çdo ditë datë 12 shtator me liderin e dhjetorit Azem Ajdari, por në fund fundit Azem Ajdari ishte një politikan, që e ka vrar shteti, dhe është vërtetuar që ka vrar shteti, punonjësit e veshur me uniform në policinë e shtetit, të cilat janë ndihmuar dhe nga segmentet caktuar të shërbimeve sekrete të asaj kohe. Normalisht njerëzit kanë vlera dhe dhimbja është e madhe si për liderin e dhjetorit, familjet e viktimave të 21 janarit normalisht ndjen ndihmë për të afërmit e tyre. Duhet t'i kujtojnë me dhimbje të thellë, po ashtu duhet t'i kujtojë edhe Partia Socialiste t'i kujtojë, po jo në këtë formë. Sepse kjo është një tallje, është një hipokrizi, sepse unë bëra një paralelizëm edhe thashë që nëse do të kenë seriozisht, le të investohen pranë drejtësisë së re që e kanë, që pretendojnë se e kanë bërë. Nëse e kanë seriozisht, le të shkojnë edhe tek Lodan Rasha. Nëse e kanë seriozisht, le të shkojnë edhe tek ca viktima të tjera që i kanë shkaktuar. Zotë Prenqe, që mos shkojmë në përsëritje se i thatë këto gjëra, në momentin që ju konstatuat që kishte humbje jete ndër protestuesit, që sikur se that nuk ka lidhje policia sepse ishte aty për të mbrojtur dhe ka kryer misionin e saj deri në fund sikur se duhej. Po. A pati një panik në radhët tuaja? A pati një zemërim nga ana e protestuesve? A pati njerëz të gatshëm që pse jo në atë përballje mes dy palësh të humbisnin dhe jetën? Pra si, si u reagua? Është shumë e rëndësishme për ta shpjeguar këtë rast. Që është e vërteta, ne kemi ruajtur të ruan, edhe pas gjitha di presioni që është ushtruar nga turma, dhe kemi bërë menaxhimin deri në momentet e fundit kur kishte filluar të bjerë nata. Dhe mbaj mend që sulmi i fundit me dy shihetset edhe me grupet e organizuar të policisë janë bërë, po thuaj se sa po kishte ra nata. Dëman, akoma pa o ashtu. Mbaj mend që në atë kohë, duke pas edhe njohje, ka ardhur një prej një vllai i njërit prej viktimave dhe më ka thënë drejtor, më kanë vrarë vllain. S'do e përmend si emër sepse. Okay. Edhe po e përmend dhe unë i kam dhënë ndihmën sa kam mundur. Kam shkuar dhe kam shoqëruar në spital ushtarak. Do më pasi u shpërnda gjithë problemi i gjithë turma edhe u stabilizuar situata, me kolegët e mi kam biseduar dhe e kam me prova, nuk e them për opinion publik. Kam lënë gjithçka. Edhe e kam shoqëruar vllajën e njërit prej viktimave, e kam shoqëruar në spital ushtarak. Edhe jemi interesuar, atje kam marrë vesh se vërtet kishte vdekur. Sepse nuk e kishim marrë vesh për gjithë asaj që ju thatë që turma po thuaj se qëroditja e strukturës policisë, po përhizë vërtetës strukturat operacionale, pa përjashtuar dhe policinë e Tiranës, të cilët kanë mbajtur një qëndrim tepër korrekt, kanë duruar gurë, e shkopin gome, shkopin druri, gjithë shka është hedhën bi policinë. Dhe nuk e kemi humbur të ruan, në fund, pas si kam nejtur mbi gjisore të ekspitali ushtarak, kam bledhur gjithë strukturat e policisë, kemi bërë verifikimin, kishim plot njërës të plagosur, ma dje në spital ushtarak njëri nga detyrimit e mija ishte për të verifikuar edhe pjesën e plagosur, por unisa për të ndihmuar vllajën e njërit prej viktimave të vrarë në sheshin në bulevardin Dëshmorët e Kombit, dhe atje pastaj kam vizituar edhe punonjës të policisë të cilin ishin të plagosur. Në këtë kontekst, dhe pas kësaj jemi mbledhur, kemi bërë analizën e holësishme rreth kapërcimit, pasi morën vesh se kishin vdekur, kishte 4 viktima, kishte mbi 74 të plagosur nga punonjës të policisë, 73-74 tani, janë shifra që ka kaluar një kohë, kishte edhe qytetarë tjerë që merrin mjekime në spitalin ushtarak për shkak se ishin dëmtuar nga gazi lociells. Dhe thash, me ato kushte, po edhe sot që janë përmirësuar kushtet e policisë, edhe 100 herë po ndodh një protestë të tillë, është tepër e vështirë ta menaxhosh më mirë për shkak të agresivitetit, sepse ne duhet të pranojmë që ka agresivitet të gjithkund
përballja e turmës siç ndodh këto ditë që ndodh në Serbia apo ka ndodhur në vende tjera që idealizmat dhe nacionalizmat e shfrenuara dhe përtej politikës pasi politika në Shqipëri është e bipolarizuar dhe shumë e egër njëri me tjetrin, edhe udhëheqësit politik i keq përdorin pjesën e turmës dhe normalisht policia edhe mundet të bëhet dhe më mirë, ka mundësi, po të kesh kushte dhe mjete, po të kesh edhe punonjës të trajnuar, por duhet kemi parasysh se në ato vite policia e shtetit me përjashtim të shumë pak sa janë shtuar tani forcat operacionale që në atë kohë sepse çdo ngjarje të dikton të rivlerësosh situatën dhe të ndërtosh strategji të reja dhe taktika të reja për ta menaxhuar situatat që lindin nga politika. Por unë e them përsëri që policia në 33 vite është keq përdorur nga politika, është keq përdorur nga politika e pushtetit dhe nga politika e opozitës, është keq përdorur edhe për detyra të stërmundimshme, si që është krefja e gjithë Shqipërisë vetëm nga policia për kultivimin e drogës, ndërkohë që kultivimin e drogës nuk e lejon policia, e lejon segmentet tjera të pushtetit, morin dhe ofiqe, po ke nuk dhe i futmi asaj punës se sa kryetar bashkish janë në piese e grupeve kriminale që i ndihmojnë për të kultivuar, po në fund fundit policia keq përdoret dhe asnjëherë nuk merr vlerësimet që duhet t'i marrë, që fund fundit politika duhet një ditë të vetë me të vitit t'i kërkoj falje policisë për atë që ka i ka shkaktuar edhe në si pushtetë dhe si opozitë, dhe të morë vlerësimet maksimale për t'a trajtuar me paga më të mira, me uniformë më të mirë dhe më serioze, sepse imi policia më keqe e trajtuar në Balkan, edhe në pikpamjet rrogëve dhe në pikpamjet veshjeve. Trumbetime dhe fjalë të pambajtura kanë plot qeveritë shqiptare që policia, po policia ka ngel ke 50.000 lekë. Policia në fund të fundit mbetet një kapitull i një ngjarje të shënuar sikur se është 21 janari, që sikur se thatë ju bashkohen thirrjes lojërore të mos kthehet kur për kombi shqiptar. Faleminderit zoti Prenci që ishit me ne për këtë version të historisë. Faleminderit ju.